Në libër të ti. Dhe në momente kur priste, në momente në kishte, me sa dukej, po mësohaj me këtë skem. Jo se nuk e din fundin, qëto njerë e din që kush të kardën këtë dynja do t'ik. Por mënyra se si e përbalim, në, këtë bëj shumë me mënyrën personale se si e shfaqim atë. Nuk kishte frikë e Ismaili, nuk kishte një lloj naturalizmi, një lloj marrje krejt normale, si një vazhdim, pra, dekin si një vazhdim, dhe në raportin e fizik, sot kemi unë njëri që ka qenë një ambasador shumë në nësishëm i kulturës shqiptare, i gjuhës shqipe, ndoshta njëri u që nga ka bërë më të njohur, dhe në gjithot se botës ku do që t'ishe, mund mos njëhin shumë nga ata që drejtojnë Shqiprin, po njëhin një Ismail Kadare, dhe mendoj që këtu duhet të ndajmë ato trishtimin që kemi umbur një njëri të rëndësishëm të kulturës shqiptare, ambasadori ndoshta më të rëndësishëm të kulturës shqiptare, dhe vepra ti pastaj është një dimension krejt tjetër që nuk humbet, do të vazhdoj të debatohet, do të debatohet edhe më shumë, ndoshta. Kështu që sot ndjejmë keqardhje dhe shprejmë keqardhje për gjithë ata njerëz të cilët kanë bashkëndar ditët me të, por për Ismail Kadaren si shkrimtar, pastaj mund të flasim pafundësisht për atë që përfaqëson dhe po të shikojnë edhe do të ndaja edhe ngushtimet politikanëve të cilët më shumë ndoshta do të kenë një vëmendje më të madhe për kulturën, ndërsa media botërore, domethënë, ka shfaqur pikërisht atë dimension që edhe ne vetë kemi ditur që është një njerëz që ka bërë shumë për domethënë, ka përfaqësuar në mënyrë më dinjitoze shqipen, letërsinë, anën njerëzore, atë që ne duhet ta duar trokasim për atë lloj generaliteti që ka pas në raportin e të shkruar. Edhe ka quar Shqipërinë në Europë për para se ne ta dinim akoma, ndoshta. Për para se ne ta kuptonim këtë dimension. Sepse beteja në gjithë botën është betej kulturore. Dhe ai ka përfaqësuar pikisht të lloj beteje. Mjaftot për shkakun të kujtojmë diçka që mongolët kanë pas pushtuar gati 3/4 të botës, por nuk i marrin më njëri. Athina s'ka pushtuar, po i marrin më të gjithë, sepse kultura është ajo që na përfaqëson. Prandaj ka këtë dimension të jashtëzakonshëm si person, si njëri. Para se shkoj klinika, për tyli, sigurisht pa cënuar privatësin dhe pa cënuar në asë një presi etikën personale, private. Ka lëna manete? Ka dërën nuk... Të veprës ose të... Ka lënë diçka? Nuk ishte njëri i cili besonte në besitni tila, por besoj që vepra, kurorëzimi i veprës të ti të plot, të cilën a jere shikoj deri në fund dhe botimi nga Onufri, besoj që ishte përkryrja që bënda të të ndjejë mirë shpirtërisht dhe të besojmë që sot e ka bërë të iki në paqe, pasi vepra ishte shqetësimi i ti vazhdushëm, letërsia, bisedat me të vetëm këtu e vatë. Kjo nuk diskutohet, po nuk duhet të bëj kaqë. Ishte dhe njëri ka dërë. Sigurisht, dhe njëri e zakonëshëm. Ka lënë të shkruar për shumë dhe qka, se ku të do ndojtë varosej, si do ndojtë varosej, si do ndojtë të ndaj nga kjo jetë.